Sofra e Skënderbeut është një monument natyre që ngrihet hijshëm në pikën më të lartë të fshatit Pishkash. Ka shumë legjenda si ka mbetur ky emërtim, por më e njohura rrëfen se heroi kombëtar pas një betaje të fituar ul mbi gurin e Pishkashit me luftëtarët e tij për t'u shplodhur. Ai qëndronte shpesh në këtë vend, që për së largti ngjason edhe sot madhështor. Nuk dihet se cilën udh ndiqte asë kohë Kastrioti për të kaluar në këto anë, sepse edhe sotmja i ngjan shumë atyre mesjetare. Ja, ti e shikon vetë, kjo duket. Rëzdoj që me të thanë, këtu kalojnë gjithë. Me deputete, me këshiltare, me bashkjake, të gjithë këtu. Po s'kele këtu, s'ke nga vetë në fshatra tjera. Sa fshatra vi shërben? Tre fshatra. Dy fshati Pishka Shendër, Pishka Zveriu dhe Skroskës. Skroska nga këti e ka pjesën e madhe. Sa herë është premtu kjo rrugë gjatë kohës? Sa herë është premtu, vetëm që kam qenë unë, është një 5-6 herë. Po fshati së ndjenë asisa, në gjithë një fshati, për menimit e Pishkash së ndjenë, në vetëm me bujësi që mbjerë, fëmijët janë të legurë, të gjithë tikur. Tu ka pas gjallëri e paparë, këtu ishte në kohën, ka qenë, si të themu, kështë natë për natë mërëm, e kështë natë për natë gjallëri, kështë s'ke fare, i shkonte ja. Këtu ndodhet Pishkashi qendër, ndërsa sipërmi Pishkash veri. Rruga i ka fillesat e saj gjatë pushtimit italian dhe më pas ka përfunduar plotësisht në periudhën e komunizmit, në vitet 60. Që prej asaj kohe, nuk është vënë më dorë dhe gjendja e saj ka ardhur në përkeqësim të vazhdueshëm, deri në ditët e sotme, kur edhe makinat e larta duhet të shkunden mirë për të shkuar më tej. Po vjojmë gjithnjë më në thellësi të kësaj zone, që ndodhet në krah të rrugës kombëtare, që lidh Librazhdin me Prenjasin. Valët telefonike zhduken si me magji, dhe nga ky moment e mëtej, kthimi thellë në histori merr formë thuajse të plot. Vështirë, në vështirë. Vështirë. Po, ne që mese ishte minjera këtu nga të kua. Punon të minjera e hekurit? A, punon edhe punë të nga të. Do me dhenë, hekur në zirët, krom në zirët, rrugë? Ska. Një kënë një shumë si qashtë. E gjithë gryka nga poshtëmi, e deri në rëzë të Sofrës së Skënderbeut, është e mbushur me shtëpi. Pishkashi ka qenë fshati madhë, edhe sot është i tillë, por vetëm nëse numëron shtëpitë e jo banorët. Nga thuajse 1500 banor dikur, sot vështirë të thuhet nëse kanë mbetur vetëm 1/3 apo edhe më pak. Po ja, ç'të them, rruga për i bet. Uji si mos më keq. I papishëm ose të futesh atje ku më marrin. Mos për i bet. Po ç'të them ti, vetëm legjeria ka mitur. Po çdo merrem një lop. Punojmë tokën. Toka motën e dihet që pleu ka vaj shtrejtë, çdo gjë është shtrejt. Nuk ka fitim. Tu ka qenë minerali, ka qenë kromi, ka pas shumë punë. Llogoritje ku kam qenë 7 vjet, në moment që kalojnë makinat mirë krom këtu. Llogori 7 vjet, jo 57 vjet. Tani s'o bën asnjë festim. Këtë material që kam marrë këtu s'o marr as në një vend. Hiç dobë shumë. Dobët, jemi shumë dobët. Ska, së merë njëri për parë, si shpare. Ankojmë këtu, ankojmë aty, hiq. Pas i gjo, s'kanë bërë dhe imen. Kanik njëzët, shumë dhe në kanikë.
Rishkashi ka qenë një zonë e njohur minerare, e shfrytzuar dendur që në vitet 40 të shekullit të shkuar. Madje, edhe sot është e tillë. Por përkundër pasurisë që nxirret çdo ditë nga nëntoka, vendi nuk e ndjen as pak. Për investime nuk bëhet fjalë. Ato në këto anë nuk janë dukur. Hekur nikeli, kromi, janë vetëm njëra anë pasurisë së kësaj zone. Në tjetrën, fshati si drejtim kryesor të ekonomisë ka patur prodhimin e drithrave të bukës dhe gjithashtu blegtorin. Sot shumë gjëra kanë ndryshuar, dhe jo për fajtë të banorve. Ska punëtor më këto që të punojnë, që punë do shkojnë këto? Ska. Të rritën, pletë janë një stacion, së letë në rrugës mo. Shadi ka qonë i organizuar, me ujtë, me njerës, me gjitha. Po tani? Ne, u sanë pëmët gjitha. Nuk maroshin pëmëte në kësaj lagje. Edhe prodhimi në kësaj lagje nuk marohet. Brapa Lore, përka e kanë shtetit së ke pasur? Po qa do të nesh, nuk di qa të ba. Ne rinë një potosh pa ikën gjithë. Kemi nga gjithë në gjitha o familje nga dy leqë. Jam rrë dhe dy veta ja. Ka shumë. Unë jam që punojnë e lartë Konstantin, atë e vi nga Çekia, nga Tirana, nga Mosil. Pse s'vjet dorë këtë rrugë, pse s'vjet. Gjymtyrët e fshatit janë edhe më të dukshme nga lartësia. Shkëmbi njohur si sofra e Skënderbeut, i cili ndodhet në pjesën jugore të malit të Shebenikut, zotron një hapësirë të jashtëzakonshme. Fakti që ngrihet mbi 1370 metra, mbi nivelin e detit, me një gjatësi e gjerësi të konsiderueshme, e bëjnë të duket sa mitik, aq edhe misterios. Në fakt të zona, është dëshmuar si janë jetuar që në kohë të lashta, e këtu si përmi pa dyshim, edhe sot pozicionin mbetet strategjik. Ndoshta, jo për të paru shtritëm dhe armike, por mundësit e jashtëzakonshme që ka kjo zonë, përfshirë edhe hyrjet e shumta të galerive, nga ku çdo ditë largohen nga pishkashi sasi të konsiderueshme minerali, sepse ky fshat është i pasur, por kjo pasuri nuk është përdorur kurrë për të zhvilluar të ardhmen e tij. Pa rrugë, pa ujë, pa val telefonike, pak ndryshim ka nga legjenda e sofrës së Skënderbeut me fshatin e sotëm pishkash. Vetëm koha, shekujt, sepse gjithçka tjetër, realiteti është thuajse i njëjtë. Për Shqipëria tjetër, Marit Mema.